shtojnë që hapët qieli për alimin. Blerta Klokoqe Rugova nusja djali të Ibrahim Rugovës, ose si që njëth në popull e reja Rugovës, ishte në një rëfim në podcastin Flasim të Kryeministrit Edi Rama. Veç diskutimeve për jetën e saj dhe familjes Rugova gjatë bisedës, undalën edhe të zhvillimet politike në Kosovë. Mos me i prish raportet, sidomos me miqta ndërkombëtar, se zhvillimet e fundit po i shohim me një sy shumë kritik, sidomos kritikat që po vinë me të madhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një parakusht absolut për çdo vend vogël, pavarësisht kontekstit, pavarësisht pozicionit në cilin ndodhet, që të ketë miq. Jemi shumë të vegjel për të fjetur të qetë nëse nuk kemi miqë të mëj. Duke shprehur ambicien e saj për të marrë me politik, Kryeministri Rama i tha se duhet të bëhet gati të përballet edhe me përballtjen dhe prekjen e familjes. I si o familjes një stres. Një stres. Një ngarkes, një dhimbje që është e pa imagjinueshme nga ata që nuk e jetojnë, sepse ti je aty, dhe me ty meren, okej, okay, po qëfar faj kanë fëmijët, qëfar faj kanë të tjerë në familje që të përfshihen, e të goditen, e të baltosen, e të sakatohen, dhe për më tepër, qëfar faj kanë fëmijët, që të digjojnë për prindrit gjëra nga më të të mërshmet. Në mbyllje të vizetës, Kryeministri Rama i dha dhe një mesazh të fundit. Një që thotë qëfar nuk të vret të bënë më të fortë. Shumë faleminderit për këtë bisedë të këndshme.